Bashkë dhe Makesta po e kërkojnë edhe partitë opozitare, edhe një pjesë do thotë atyre që s'di qysh mi quajt, po që po themi kështu partitë opozitare. Por nëse kjo është mirë, edhe nëse është nënshkruar vitin 2013, dhe tash jemi vitin 2023, nëse ka qenë diçka e mirë, asociacioni pse nuk e kanë implementuar ata vetë? Edhe nëse është e mirë, do thotë këshin marrë pik apo aplauz apo mbështetje nga bashkësia ndërkombëtare, nga Amerika, nga gjitha shtetet që janë miket Kosovës. Dhe nëse do thotë me qenë se nuk është formuar për 10 vjet, do thotë edhe ata që kanë nënshkruar, edhe ata që kanë përkrah e din sa e dëmshme është. Kjo nuk është diçka që do ta nënshkruajmë na dhe do të jetë do thotë do ta shkrijë dielli. Nuk është diçka që po shkrim nokull edhe pas një kohë do të shkrihet. Për me kuptuar çfarë po mendoj, po e them. Në Bosnjë kemi pas një situatë të ngjajshme. Ku në vitin 1995 është nënshkruar në Dayton, do thotë janë thirrë tre presidente të atëhershëm të Kroacisë, të Bosnjës, të Serbisë dhe në një bazë ushtarake i kanë detyruar për me nënshkruar një marrëveshje të tillë të Daytonit, ku lufta me të vërtetë u nal në Bosnjë, por Bosnja që 30 vite, më saktë që 28 vite është shtet jo funksional. Dhe nëse ne lejojmë që të krijohet një Republika Srpska, siç është atje, që është tani faktikisht brengë të gjithë bashkisë ndërkombëtare, por posaçërisht Evropës, atëherë ne po i bëjmë dy republika Bosnjës dhe do të jetë faktor destabilizues që në çdo moment mund ta destabilizojnë Kosovën dhe mund ta bëjnë si një rrjet marimange, do thotë Kosova do të ishte shtet krejtësisht jo funksional dhe do të ishte piknisja e heqjes dorë apo dhurimit të pjesës më të vlefshme të Kosovës për Serbinë. Kështu kemi folë flaka edhe kur ka qenë situata e demarkacionit me Malin e Zi. Do thotë, gjithë kanë qenë kundër. Pastaj erdhi kush e nënshkruajti, edhe ku i kemi 8250 hektar. I kemi në mal zi që kur nuk do të na kthejë. A ka ardhur tani koha një që duhet patjetër të nënshkruhet një gjë e tillë ose do të përballemi me këto sanksione për vendin tonë? Nëse na bim faktikisht prej e presionit, kujdo qoftë, dhe heqim dorë me nënshkrime, qoftë demarkacionit me Malin e Zi, qoftë asociacionit që do të na sjellë krejtësisht në shkputje, që është edhe Makec, do thotë, se demarkacioni me Malin e Zi, atëherë ne faktikisht nuk na duhet bashkësia ndërkombëtare fare, sepse pa këto resurse, pa pjesën veriore, do thotë, ne nuk kemi pas as arsye me hyn luftë me Serbinë, sepse ne kemi bërë luftë mbrojtëse, ata na kanë sulmu, ata na kanë okupu, por bashkësia ndërkombëtare ka shumë me gjetë edhe zgjedhje tjetër kreative që shpothojnë, që me nda Kosovën. Dhe nëse Kosova do të ndaj, atëre ku ishte efekti, apo ku ishte arsyja që të vranë bi 15.000 qytetarë civil të Kosovës, do të gjatë luftës për të mbrojtur teritorin, sepse Serbisë nuk i interesojnë shqiptarë, Serbisë i interesojnë vetëm teritori, dhe pak, do të me luftra, pak me nënshkrimet tona, Serbia po zgjerohet thuja se çdo ditë dhe teritoret shqiptare po të kurën, por na tani po flasim për Kosovën dhe kur e merr dikush pozitën e kryeministrit, këtë rast Albin Kurti, a e ka ditë do thotë se me çfarë probleme mund të ballafaqohet. Dhe momentin që ballafaqohet me këto probleme, ai duhet jetë në nivel ta duroj edhe presionin, edhe ndërkombëtar, por edhe vendor, do thotë të këtyre partive opozitare, dhe të qëndroj ashtu stoik dhe mos nënshkruaj diçka që do të shkonte në favor Serbisë dhe përjetësisht ky territor do të ndaj, nuk do ndaj ditën e nesërme, po do të ndaj për një periudhë kohore, relativisht të shkurt, jo që do të presin gjenerata e gjenerata, sepse po e shihni se çfarë dhune po ushtrojnë tani, këto struktura paralele, këto struktura kriminale nga Vučići dhe paramenane, me ju dhonë një asociacion çfarë po kërkojnë ata. Të thotë, do të ishte katastrofë. Dhe e qartë, mirë dhe, po, Escobar po thotë tërkuan që asociacioni dhe ju e përmendët më herët, asociacioni do të formohet me apo pa Kurtin. Me këtë rast, shka në në kuptom kjo? Me Kurtin apo me një qeveri tjetër. Po, kjo nuk kuptohet me Kurtin në qeveri apo pa Kurtin. Escobar, nëse nuk është në qeveri, a i bie kjo që mund të rëzohet qeveria? Po, nuk e di çfarë formule ka edhe për mërzu qeveria dhe nuk besoj që mund të ndodhë kjo, as që duhet me ndodhë, po pa marrë parasysh çfarë fuqi ka ai. Kene kemi na kryeministër vendosim ne, edhe nuk është funi funit.